Atëherë veç, kur ku vozitu në veç një semafor o kur një, te katedrala. A di që më nalta? Te katedrala. Kërë dhe s'ke ku që heqë, a? Po, shumë raste kam kështu që më thojnë qyshte edhe të ria dhe pleshni edhe. Ku të haksh, të haksh, po. Ha edhe pleshni edhe lirini. Kur e don, e don. Përshëndetje. Përshëndetje. Emri mbiemri yt? Isa Gërguri, jam, unë jam nga fshati Bardhi Madh, komuna e Fushë Kosovës. Po. Por jetë timen, muj me thonë që nuk mundet i riu me kalu si une, se pej rinisë kum pas veturë edhe kum punue në KEK edhe jam punësue me herë i ri jam punësu. Ok, fëmiria jote, pja nismi prej fëmirisë, qysh ka po, qenë? Ka qenë, që ata deshta me tregue që jam punësu heret unë, edhe e kum pa marrë një veturë dhe rrallë i riu që kalon si unë që s'kum kalu. Mirë, unë kështë që keq. A, ja, mirë, ja, mirë. Ja, për mirë dhe edhe dikush është një fjalë popullore, thonë dikush janë të ri janë pleshni, a din? Po, valla, dikush as pleshni as në të rit, t'ja jep zoti po. Kërkon heq, e kishin lanë për atë dynja. A unë edhe, unë edhe në të ri edhe pleshni kështu. Edhe të ri e ty dy herë, a? Dy po, herë. Cila ke më e mira pleshni, janë të rini. Po më duket si më e mira. Është Nuk muj me përshkru ashtu. A, ti që tash ki repriza? Edhe? Edhe kështu që... U martove. U martove. E gjete nusën, po, vetë e ke gjeta, po, se me kerr e gjenë vetë. E këte që s'kanë këto pas kerr, këte ja ka gjetë baba, veç ku ja ka pru te shpia. Po, e kam fëmi, edhe Ishalla janë mirë e shëndet. Po, je bo gjysh. Po, bo gjysh, po. Bravo, qysh është jeta tash, në gjysh? Tash jeta për mue është e shkelqyshme. E shkelqyshme. Vallaj, po, edhe... Me naj mungesë në e sana jo. Faleminderit prej Zotit, jo, jam kështu mirë, jam kështu. Bravo. Jeta jote s'ka qenë asnjëherë e, e ranë, sikur e njerëzve tjerë që jena mësu, jeta jote ka qenë sevda në pleqni, sevda në Ja, është çudi me tregua kështu, e vërtetë. Allah ila, çfar kerri ke pas. Lada ku bërë, të kujtoj. Oh, qysh ma kujtoj ka ajo lada e kuqe. Ja, Allah, ja, e kuqe. E Po neve mu do ke e kuqe dhe i pas ta pas Veç bon vaki si, a, po, veç bon vaki si. Ai qysh e gjamat, muzikën, A, ja, se ai, se atëherë isha shtu të liria, shtu atëherë bozhore, po, thëshëm. Te knu Draganën, kë jesër të ka jo, kanë Dragana, kush e ka knu Draganën, këty në heshit, la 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 la. Kësaj dhe i bisha unë me vetur, me vlla, isha që tu atë... Atë kanë leju në liria, atëherë po, atëherë po, atëherë veç, Kur ku vozitu në veç një semafor o kur një, te katedrala. A di që më nalta? Te katedrala. Kërë dhe s'ke ku që heqë, a? Po. Hiqe të kuqe, Po, edhe fort edhe se ku shirë, sa Po, dhe ai një semafor, po, ma, ai semafor i kallë të shkim. Po, po. Veç që që jeta ime... Ai që shë gjama, të të kapit, po, gjama. Jeta ime ka qenë. Inshallah hide, cilën muzikë ngojshe? Valla, e muzikë kum ngu, unë me tregu realitetin, Avgustin e kum ngu shumë. Avgustin Paluka, jo, më jo, Paluka jo kjo deputeti, jo, më i qysh. Ja, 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 deputeti. Kush e ka kjo Avgustin, pas ka pa, Avgustini e ka përsëritë. Qysh e ka këna e ma men, naj refren qasaj kange. Po, Shqip a serbisht o kanë? Ja, shqip. Qysh o kanë Augustini? Ja, shqip. Me sharkia? Me sharkia, po. Folklor. Oh, bejta si lar. Dyrta të ladës e që qeshi pi. Dikë paketi kivit me kefa ba ba ba. A do ishin shoqnia jote me hypë në kerr, mi dhonë kruka me... Vallaj, unë A besa atëherë ka pos pak vetura. Dhe... Po, a, a, a është njerëz me donë foto me pa një veturë? Më ka, më ka do, njeri ka thonë që, që shqelet kjo. O, gjë, na dhe kemi hinka ke po, po, peki. Që shqelet kjo. Ka, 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 në rëzia. Veç, rinia, Nuk mundet me kalu. Nuk mundet me kalu, kërkush Policia kur të po, policia kur të kanë nalë ty, a të kanë thonë policia më fal, qysh ku e çelet xhami? Ja, e kanë ditë ja, ja, policia? ja, ashtu, ja, ja, s'më ka ndodhë ashtu. Seriozisht se me ardhë njerëz me dalë foto për eh, nuse që jau marrë këtë rrethina, këtë kanë thirrë me shku me marrë nusën. Vallaj po, Po të, se keri, i, me pas kerr. vallaj po. Agostini veç bajke aty në na. Peta si Ai, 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 i kanë thonë një dy fjale, kë ka kone, sa ma fërës, kë kanone, dak, dak, dak. Do me thonë, i ka pas edhe këta, i ka pas atë kujton ajo nostalgjia e hershme uh, me këto gjana, kur i kujton sot, kur i sheh që ka ndru Prishtina, ka ndru njerëzit, ka ndru koha, ka ndru kicenet, atë kujt, atë ki nostalgji për atë kohë. Po, po, koha, Se po, je person i vetëm, po hec. e, je person i vetëm që e ki edhe në pleqni edhe në rini, se do vish në rini. Allah, ja, une, ja, të shka, shumë raste kam kështu që më thojnë qyshte edhe të ria dhe pleqni edhe. Ko të haksh, të haksh, ha edhe pleqni edhe në rini. Kur e don, e don. O, vallahi, ko ta jep ai nalt këtë Po, poshtë, veç vallahi, këshyrin po, edhe veç po. mujnë me ta bë like. Vallahi, veç. Sa, Seriozisht, e, ki- tash je ki- ki gruan hala gjallë? po, Dilni me gruan, ai kujtoni dal me ato gru, dal ditë e juve, me fëmijë, me nipa, shkoj te me kam. meza. Dal ma, me nipa, nuk më shan hapa. E kam nipin një në shtëpi se dy ata tjerë i kam jashtë. Dy djem i kam jashtë. Jashtë ku janë? Njëri në Gjermani, Ah, në Gjermani se kujtova jashtë, tash e thonë që Ah, jashtë, po jashtë. je, njëri në Gjermani, Në Gjermani, apo shkon mi vizitu tash që po, u liberalizimi tash jam ku kum vizave. nejtun, kum nejt gjashtë javët. Gjashtë Po, javë. me shoqe jam konë. Këshyre, këshyre ti gjashtë javë. Po, edhe, A, una me përparimin të ditë me mendë që e banon? edhe e, Norvegji e kam njërin edhe atje më konë. Kush është ma mirë, Kosova, Norvegjia apo Gjermania? Vallaj, për mue, po të regoj Norvegjisë s'kum qenë, se në Gjermani kum qenë shumë herë, edhe kum ka largu për punë kum qenë, a Norvegjisë kum qenë, veç Norvegjia më pa tregu dikush kisha thë po, po bën shaka me mua, din. Për ime. Kur thësha, kur thëshin se deti është ujë atje Norvegjia, krejt. Po, po, djeti. Nër deti, nër deti autoban. Po. Më paso, më paso unë dikush kisha thë po bën shaka me mu. Seriozisht? Seriozisht. Më ka hop një orë e dorës në dorë, s'më s'ka shku në Norvegji, deti është hina autoban, veç ta këshyri më s'më ka rënë. Ai kanë se thoj deti i gjanë, i Po, mban. po, po. Po Norvegjia me Malin e Zi gati në gjetë janë. Edhe mos kofqin gjetë një deti. Ja, ja, në deti, një, edhe në ujë, po, edhe në ujë, po. A është uji si me kryp si këto? Po, është deti, veç në varet pej, dhe, se është ka deti i zi që është. A i zi është, a? Po, Kë ka bë e tela, palja. E kë Adriatiku është ndryshe. Ah, po, po se kujtova se i zi, thash se Do të lupë që te për gratë, lupë që te ishin që me lyje, me lja, tha i keni ishin keq, për etin e qyngat i kishin qitë në ujë, thash e kam bë detin zë. Dëshka ko. E, Faleminderit që ishe pjesë e jona, po cili është mesazhi yt për gjithë njerëzit kudo që janë, edhe të rritë edhe të pleqt. Inshallah, e, e kanë shëndetin edhe i kanë familjen edhe me të mira kalojnë gjithëherë.